Përshëndetje gjithëve, mirësirikthyer në kanalin tim. Sot kam për ju një video tjetër se si ne mund të shtojmë shpejtësinë për mining të kompjuterit ton ose të mining rigut ton. Dhe me këtë mënyrë, sasia që ne mund të shtojmë shpejtësinë për mining mund të shkojë nga 150 deri më shumë se 200% nga vlera default normalisht e kartave tona grafike. Dhe normalisht ju mund të thoni se pse nuk na e tregove prej në fillim këtë mënyrë dhe na lodhe me mënyrat e tjera që ju kam treguar. Normalisht për gjithë ato që nuk i din dy mënyrat e tjera, un kam bërë dy video të tjera ku ju tregoj se si të shtoni shpejtësinë për mining të kompjuterit tuaj ose të kartave tuaja grafike AMD, por edhe Nvidia nëse dëshironi. Dhe normalisht mënyra e parë është thjesht duke ndryuar GPU workload për kartat grafike nga graphics duke çuar në compute. Edhe për këtë mënyrë do jetë njëta gjë, duhet jetë aktive kjo mënyrë. Dhe mënyra e dytë është nëpërmjet komandës në batch file-in ton të Claymore RX Boost, e cila është për kartat grafike RX AMD Polaris, por edhe kartat e tjera më të vjetra tashmë. Kurse kjo mënyrë që do ju tregoj unë sot dhe që është më e mirë se dy mënyrat e para, diferenca e parë është sepse i suporton të dy modelet e kartave grafike, suporton edhe kartat AMD, suporton edhe kartat Nvidia. Për kartat AMD suportohen modelet Polaris, që do thot modelet RX 500, versioni 500 e lartë, 570, 580 e lartë, kartat AMD, po ashtu Vega, dhe kartat Nvidia seria 10 e lartë, që do thot nëse keni karta AMD RX seria 400 e poshtë, nuk mund të përdoni këtë mënyrë, dhe nëse keni karta Nvidia seria 9 e poshtë, nuk mund të përdoni këtë nuk mund ta përdorni këtë mënyrë. Kjo është diferenca e parë për pse bëra dy videot e tjera para dhe këtë të fundit. Dhe e dyta që është më e rëndësishme është sepse me këtë mënyrë është e vërtet që ne nuk modifikojmë BIOS-in ton ose nuk bëjmë flash BIOS-it nëse nuk duam ta bëjmë normalisht. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë që suportohet nga Claymore versioni 14 e mbrapa. Kështu që fillimisht siguroni që të keni edhe versionin e Claymore 14.6 ose më të fundit nëse e shikoni më vonë. Por edhe pse nuk modifikojmë BIOS-in, ajo çfarë ne i themi kartës tonë grafike ose driver-ave në këtë rast me komandën minus strap, sepse kjo është komanda si që shikoni, është që ne i themi që të përdoren timings më të ulta në frekuencë më të lartë, sepse për gjithë ato që nuk e din, në momentin kur ne flashojmë BIOS-in ose modifikojmë BIOS-in e kartave tona AMD, ajo çfarë ne bëjmë, modifikojmë memory timings ose le të themi memory straps, sepse kartat grafike funksionojnë në frekuenca të ndryshme, kanë memory straps straps të ndryshme që si mund ta shpjegoj më thjesht, le të themi në frekuenca më të ulta kemi memory straps ose memory timings më agresive, që do thot pak më të shpejta. Por duke u rritur frekuenca e memorjes, atëherë memory timings bëhen pak më të buta, le të themi, në mënyrë që të përballohet frekuenca më e lartë e memorjes. Dhe kjo është diferenca, sepse nëse e keni parë videon time të mëparshme, nëpërmjet dy mënyrave të mëparshme, unë mund të caktoj një memorje të kartës time grafike të paktën deri në 2200 MHz dhe karta ime e mban, pavarësisht se me pak luhatje, por e mban. Por ama, në momentin që unë do shtoj këtë të sotshme që është komanda minus strap, unë i them kartës time grafike që ti në çdo lloj frekuence do funksionosh me këto memory timings. Dhe duke qenë se memory timings janë shumë agresive se sa normalisht, atëherë edhe sasia që ne mund të overclockojmë memorien tonë të kartës tonë grafike është më e ulët se sa me memory timings normal. Dhe prandaj është edhe pak më le të themi
E rrezikshme thojza, por është mund të ndodh më shpesh që të kemi instabilitet nëse përdorim frekuenca të larta me komandën -strap. Unë kam provuar në 2200 dhe nuk e mban karta ime grafike, madje as në 2100 nuk e mban për një farë periudhe, pastaj kthehet prap aty ku ishte duke shkuar në default, sepse normalisht me memory timings shumë agresive është shumë e vështirë që të shkojmë më lart në memorë, por normalisht kjo varion nga karta në kartë. Njëra mund të shkojë deri në 1800 MHz, njëra mund të shkojë deri në 2250 MHz, ka modele kartash që edhe me memory timings të ndryshuara shkojnë edhe mbi 2200 MHz, por janë karta shumë të ralla dhe kryesisht ato që janë me 8 GB memorie, që do të thotë të jemi në kartat AMD, jo në kartat Nvidia, sepse për ato nuk e di se si funksionon në kjo komandë, por gjithsesi ka përfitim, nuk e di se sa, por mund të aprovoni dhe mund të më tregoni. Atëherë praktikisht ajo çfarë duhet bëjmë, e keni këtu të shpjeguar hap pas hapi se si funksionon çdo gjë, dhe normalisht gjë e parë të shkoni tek Claymore, tek batch file-i juaj, do jepni edit, dhe në fund të rjeshtit ajo çfarë duhet bëni është thjesht të shtoni komandën hapësir -strap hapësir 1, që do thotë ne po përcaktojmë vlerën 1 të strap memory ose të komandës strap, sepse po të shikojmë këtu në fund thuhet që Vega Cards kanë vlera -strap nga 1-shi deri tek 5-a, për Nvidia mund të caktohen straps vlerat e straps nga 1-shi deri tek 6-a, por normalisht mund të përdorim vlera të ndryshme si për kartat AMD, po ashtu edhe për kartat Nvidia, dhe këtu thuhet që nga 1-shi deri tek 3-shi vlerat janë konsiderohen straps normale, kurse nga 4-a tek 6-a janë low intensity ose me intensitet më të ulët, dhe kjo normalisht vjen nëse mining rigu juaj ose karta grafike juaj nuk është stabil në vlerat 1 deri në 3, atëherë mund të përdorni vlerat 1 deri në 4. Dhe praktikisht pasi shtojmë straps normalisht do i japim save dhe pastaj do e mbyllim dhe le të vazhdojmë dhe të shohim çfarë do ndodhë. Normalisht kur të hapni minerin sigurohuni që të mos keni asnjë error me të kuqe, dhe nëse merrni këtë strap këtu GPU 0 ose 123 sa mund të keni ju, is applied successfully, atëherë çdo gjë është në rregull dhe do shikojmë normalisht se sa do prodhojmë. Ndërkohë shikoni edhe harxhimin e kartës grafike, sepse po e filmoj përsëri, kështu që të keni edhe një ide se sa do harxojmë dhe se sa mund përfitojmë. Dhe si shikoni me strep në vlerën 1, karta ime grafike jep diku tek 23.6 MHz në sekundë. Por prapë, duke qënë se unë po regjistroj, vlera normalisht është diku tek 24.9 në 25 MHz në sekundë, sepse kam provuar edhe më përpara. Dhe këtu jemi me vlera në stok, çdo gjë në stok, pa e overclockuar kartën grafike, pas gjë, vetëm me vlerën me GPU workload në compute dhe me komandën strap në Claymore strap 1 me vlerën 1. Atëherë, ajo çfarë mund të bëjmë normalisht është që të shkojmë të overclockojmë, por para se t'u tregoj për overclockun se si mund ta bëjmë, normalisht duhet dini diçka, që overclocku, për gjithë ato që nuk e din, mund të bëhet direkt në Claymore nëpërmjet të batch file-it, dhe këtu e keni edhe shpjegimin se si bëhet, por normalisht mund të bëhet nëpërmjet MSI Afterburner ose Global Wattman. Dhe në çështë doni të bëni overclock, duhet keni parasysh që duhet përdorni njërën nga mënyra, jo dy mënyra menjëherë. Që do thot, ose duhet përdorni Global Wattman, ose duhet përdorni mënyrën me batch filing e Claymore, ose duhet përdorni mënyrën me MSI Afterburner, siç e kam unë këtu. Unë do përdor Global Wattman sepse këtu jam në gjendje që të përcaktoj edhe voltazhin për GPU-n në mënyrë që të kursejmë pak energji, kështu që sigurohuni që të keni mbyllur të gjitha mënyrat e tjera. Kështu që unë po e mbyll MSI-n që të mos jetë e hapur dhe do përdor Global Wattman. Atëherë do shkojmë tek Global Wattman dhe gjë e parë që do bëjmë, atëherë frekuencën
Për Ethereum normalisht nuk kemi nevojë për GPU, kështu që po e ulim. Voltazhin po e lëm në 900. I japim apply dhe të shohim nëse kemi ndonjë instabilitet. Me sa po shoh po ecën dhe si shikoni, energjia ra në 9200 watt, 9200 watt, ndërkohë që ishim mbi 250 watt në orë harxhim. Okej, tani përfitimi më i madh që kemi për Ethereum normalisht është tek shpejtësia e memorisë. Por si që thash, në këtë rast me komandën minus strap nuk mund ta bëjmë sikur në dy mënyrat e para që ju tregova, domethënë duke shkuar direkt në maksimum, sepse është e sigurt që me straps do keni instabilitet. Unë kam provuar si që thash në 2100 dhe nuk është stable. Po të shkojmë mbi 2100 bën crash direkt kompjuteri. Kështu që për këtë mënyrë unë ju sugjeroj që të filloni nga poshtë dhe të shkoni lart. Kështu që defaulti është 1750, po themi do e provojmë në 1800. I jepni enter, i jepni apply dhe pastaj mënyra që do ta provoni normalisht do ta shikoni nëse do keni ndonjë crash ose jo nga kjo shpejtësi që caktuat për memorien tuaj. Nëse nuk keni crash, unë të them të paktën për 1 ose 2 orë duhet provojë diçka e tillë, atëherë mund ta ngrini edhe 50 megahertz të tjera, do më thënë me inkremente nga 50 megahertz. Unë e di që funksionon në 1800, kështu që po e konsiderojmë që punon, atëherë po e provojmë në 1900, japim apply, kujdes me temperaturën, mos haroni, siguroni që mos e kaloj 70 grad. Nëse kaloj 70 grad, atëherë mund caktoni një shpeci fani pak më të madhe në mënyrë që t'jeni më të sigurt në temperaturën, sepse temperatura është një armik shumë i madh për kartat grafike. Dhe do shohim tani 25.4, dhe afërsisht 25.5 MHz nga 23.4 6 që ishim. Normalisht kemi luhatje sepse po regjistroj dhe kam hapur edhe shumë programe të tjera. Ndërkohë diçka e mbyllëm Google Chrome-in, nuk na duhet. Atëherë provojmë, nuk e di nëse do funksionoj në 2000 tani që po regjistroj, por e di që është stable të paktën pa regjistrim. Të shohim shpejtësinë sa do shkoj me 2000 MHz në memorie. Normalisht duhet të presim pak që të rritet, por e mira në fakt unë po e bëj live këtë dhe nuk ka ndonjë gjë të madhe, por unë do e sugjeroja që më e mira do ishte që fillimisht ta mbyllnit Claymore Minerit, të vinit këtu të caktonit memorien, shpejtësinë e memorjes dhe pastaj ta rihapni përsëri minerin. Dhe si shikoni jemi diku tek 27 MHz në sekond, duke qenë se unë po regjistroj shpejtësia, po jo them direkt, shpejtësia ime maksimale që kam arritur me kompjuterin tim ose me këtë kartime grafike ka qenë diku tek 29, afërsisht 30 MHz në sekond. Por që tjetë në 100% stable, duhet ullet pak memory clock, këshu që po themi diku tek 29 MHz në sekond. Dhe nëse e keni par videon time të më pashme, unë kam të reguar që me çdo gjë në default pa ndryshuar asgjë, karta ime grafike prodhon diku tek 11.8 MHz në sekond. Dhe duke qenë se unë arrit deri në afër 30 me këtë mënyrë, atëherë si që shikoni jemi afërsisht 200% rritje të shpejtësisë së minimit për kompjuterin tim. Kështu që nuk po shkoj më tutje që t'ja tregoj fas-fas, sepse normalisht e kuptoni dhe duke qenë se po regjistroj edhe kjo ndikon, normalisht kjo ndikon në shpejtësinë e minimit. Por ajo çfarë duhet ju them dhe çfarë duhet të dini normalisht është që po të hapim readme file dhe të shkojmë tek minus traps. Duhet keni parasysh që nëse keni një mining rig me BIOS të modifikuar, kjo mënyrë atëherë nuk funksionon për ju, ose të paktën teorikisht kështu thuhet që nuk funksionon për ju. Por nëse keni një mining rig që nuk e keni kartat e modifikuara në BIOS dhe nuk doni të modifikoni, ose nëse keni karta
vetëm një kartë grafike të cilën e përdor një kompjuterin tuaj, atëherë mund ta provoni. Por gjithsesi, edhe nëse keni më BIOS të modifikuar kartat tuaja, mund ta provoni një gjë të tillë dhe të shikoni nëse ju jep pak më shumë hash, paktën, por nuk jam i sigurt. Por ato që kanë karta Nvidia, atëherë mund ta përdorni një gjë të tillë, sepse normalisht me kartat Nvidia nuk kemi modifikim BIOS-i, kështu që nuk na ndryshon punë nëse e përdorim ose jo. Nëse ju bën punë, atëherë mund ta përdorni. Dhe e fundit normalisht që duhet përmendim është nëse gjithmonë në mining rig-u juaj ose kompjuteri juaj do jetë jo stable. Nëse nuk do jetë stable, siç e përmendëm në fillim, mund të përcaktoni vlera të ndryshme strap 1 për intensitet normal deri në 3. Pastaj që do të thotë, nëse nuk është stable, mund përdorni një strap tjetër 4 ose 5 për kartat Vega dhe AMD, ose për Nvidia mund shkoni deri në 6 duke i dhënë një intensitet më të ulët. Por kuptohet që kjo do bëj që edhe sasia e përfitimit në mining të jetë pak më e ulët. Ajo çfarë është e mirë për kartat Nvidia është që minus strap mund të përdoret në kombinim me komandën minus sensitivity, që praktikisht do të thotë mund të përdorni strap numër 1 deri në 6 dhe pastaj të shtoni hapësirë dhe sensitivity nga 1 deri në 100, që do të thotë sensitivity i strap numër 6 të jetë me përqindje 1% në këtë rast, ose nëse dëshironi mund ta bëni 100%, por normalisht nuk do i shtoni këtu, do i shtoni tek batch file, që do të thotë nëse unë do kisha kartë grafike Nvidia, mund ta përdor për shembull minus strap 1, pastaj hapësir minus sensitivity, po themi 50%, që unë i them praktikisht kartës time grafike do funksionosh me minus strap vlera 1 me sensitivitet 50%, jo 100% të këti strapi, besoj e kuptoni. Pastaj normalisht do jep një save dhe do e ruani. Mos haroni, kjo është për kartat Nvidia, jo për kartat AMD Polaris, kështu që kini kujdes. Kurse për kartat Nvidia mjafton vetëm strap nga 1-shi deri tek 5-a dhe mund përdorni cilën vlerë të dëshironi. Për ato që kanë më shumë se një kartë, mund përdorni vlera tek e tek, që do të thotë, fillimisht mund përdorni këtë për shembull strap 1 presje 0, ku praktikisht kjo do të thotë që ju i thoni kompjuterit tuaj do aplikosh komandën minus strap vlera 1 për kartën e parë ose karta 0, dhe në këtë moment ju mund të testoni nëse kompjuteri kalon çdo test me memorin etj, overclockun e memorës, atëherë kjo do të thotë që karta juaj 0 ose karta e parë është në rregull dhe e përballon strap vlerën 1. Pastaj mund të kaloni tek karta tjetër duke bërë të njëjtën gjë, por në vend të 0-s do shkruani 1, që do thotë ju i thoni kompjuterit tuaj që do aplikosh strap 1 vetëm për kartën e dytë në këtë rast, pavarësisht se numri është 1, sepse 0 është karta e parë dhe 1 është karta e dytë e kështu me radhë. Dhe kështu të gjithë kartat e tjera do jenë në default, vetëm karta e dytë do jetë i aplikuar strap 1 dhe pastaj do vazhdoni edhe me memory clock etj, derisa të gjeni një pik stable, dhe në këtë mënyrë jeni të sigurt pastaj dhe arrini që ta gjeni se cila nga kartat ju shkakton instabilitet në mining rigun tuaj. Kështu që edhe këtë mënyrë, edhe këtë gjë jeni gjendje që ta gjeni nëpërmjet thjesht komandave të thjeshta që mund t'i jepni batch file-it tuaj. Tjetër gjë që mund përmendni, normalisht mund të lexoni këtu tek Claymore Miner çdo gjë që mund të bëni nëpërmjet komandës strap, mund t'i përcaktoni çdo gjë në mënyrë manuale, edhe identifikimin e kartave tuaja grafike. Për shembull, nëse ju e dini të sigurt që karta juaj grafike është, po themi, me 8 GB RAM dhe është me memorie Samsung, atëherë komanda duhet të ishte komanda duhet të ishte Polaris 8S, sepse memoria Samsung, dhe 1 ose 3, kjo është vlera e strapit, që do të thotë Claymore Miner nuk ka qenë gjendje që ta lexoj korrekt në mënyrë korrekte kartën tuaj grafike. Kështu që ajo që mund të bëni është që ta shtoni manualisht këtë komandë duke i thënë Claymore, shiko që karta ime është Polaris, ka 8 GB RAM dhe ka memorie Samsung, jo Hynix, dhe për këtë do përcaktosh jo strap 3, po do përcaktosh strap 1. Dhe në këtë mënyrë ju e bëni në mënyrë manuale dhe e caktoni
çdo gjë në rregull me kartën tuaj grafike ose kartat tuaja grafike nëse keni më shumë se një. Kjo gjithmonë nëse ndodh që Claymore Mineri nuk është stabil dhe e kap në mënyrë të gabuar modelin e kartës tuaj grafike dhe të memorisë që ka karta juaj grafike. Gjithmonë nëse ju jeni gjendje që do të talloni një gjë të tillë. Dhe kaq, domethënë besoj i mbulova të gjitha. Me këtë model mund të përdoren driverat blockchain të AMD-s ose driverat versioni 18 e lartë. Kurse për kartat Nvidia seria 10 mund të përdoren çfarë do lloj driverash deri tek më të fundit. Kështu që mbajini parasysh dhe këtë. Ndonjë gjë tjetër që mund t'ju them nga këto, por besoj që duke i lexuar i besoni i kuptoni shumë kolaj, nuk është shumë e vështirë për të kuptuar. Dhe përsëri, edhe një herë, kjo mënyrë është në fakt për ato që nuk i kanë kartat e tyre të modifikuara në BIOS ose nuk i kanë me BIOS flash. Është për ato që duan t'i mbajnë kartat e tyre grafike si që janë në stok, pa i bërë asë një ndryshimi. Por gjithsesi, edhe ju që keni kartat e modifikuara në flash, mund t'a përdorni. Nëse shikoni që funksionon, atëherë shumë mirë. Nëse nuk funksionon e shikoni që ka instabilitet, ose do blokohet kompjuteri, ose do prishet ekrani, atëherë do të thotë që karta juaj grafike nuk e supporton këtë lloj mënyre, kështu që ju mund të përdorni dy mënyrat e para që unë ju kam treguar me minus RX Boost 1 deri në 5, jo, në fakt 1 deri në 30 është kjo, dhe ose mënyrën tjetër me compute. Normalisht mënyra e GPU workload është mirë që të jetë në compute gjithmonë nëse bëni mining. Dhe ka që në një gjë tjetër, shpresoj që të mos kem haruar asë një gjë tjetër, jo, nuk besoj. Normalisht funksionon vetëm për Windows kjo loj komande, nuk funksionon për sistemet e tjera. Më fani për ato që kanë sisteme Ethos ose Simple Mining OS ose Hive OS, kështu që mbajeni parasysh edhe këtë gjë. Dhe me sa kuptoj unë, funksionon vetëm për kartat që kanë 4 ose më shumë gigabyte memore, që do të thotë ato që kanë karta Nvidia me 3 GB nuk besoj që do funksionojë gjë e tillë, por gjithsesi përsëri mund ta provoni dhe shikoni nëse do funksionojë ose jo. Ku i diet, ndoshta funksionon, por se besohet. Paktën për Ethereum jo, sepse DAC file-i ka shkuar mbi 3 GB, kështu që nuk besoj që të funksionojnë. Okej, okay, atëherë, besoj kaq kisha për sot, besoj mbulova të gjitha pikat kryesore për këtë lloj mënyre dhe shpresoj që të kem qenë i qartë. Normalisht, nëse keni ndonjë paqartësi, mund të më shkruani në komentet e videos, po ashtu mund të më kontaktoni edhe në social media. Do më gjeni me të njëjtin emër dhe do mundohem që t'ju ndihmoj nëse keni probleme me mining rigun tuaj ose me kompjuterin tuaj personal me këtë lloj mënyre, sepse siç u thash, kjo është mënyra që përfitoj më shumë, por ama është mënyra më instabil sepse ndryshoj memory timings ose memory straps, që është një gjë që modifikohet në kartën tonë grafike, por ama modifikohet për sa kohë mineri është hapur, nuk modifikohet realisht karta juaj grafike. Dhe kjo është avantazhi i kësaj mënyre, sepse nuk është e nevojshme që të bëjmë flash BIOS-it të kartave tona grafike AMD, sepse Nvidia përsëri nuk kemi nevojë për flash në asnjë në asnjë lloj mënyre. Kështu që provoni të gjitha mënyrat dhe shikoni me cilën përfitoni më shumë, sepse prap me këtë mënyrë mund të kemi më shumë rezultat, por ama do kemi më shumë instabilitet. Nuk mund të arrim në të njëjtat nivele overclocku që mund të arrim me dy mënyrat e para. Kështu që përsëri mbajeni parasysh këtë gjë dhe me sa pashu, me sa vurare, edhe harxhimi është pak më i lartë me dy mënyrat e tjera, por një gjë shumë shumë e vogël dhe që kompensohet nga fitimi në shpeci që marrim me këtë lloj mënyra. Kështu që kjo është mënyra se si mund të arrim deri në 200% rritje të shpejtësisë për mining, të paktën në Ethereum nga karta jon ose kartat tona grafike. Dhe siç e përmenda në fillim, disa karta mund të arrin më pak se 200%, por disa karta mund të arrin edhe më shumë, sepse un kam parë disa persona që kanë arritur me karta me 8 GB memorie Samsung mbi 31 MHz në sekond, që do thot praktikisht
mbi 200% nga çdo gjë stok. Kështu që shpresoj që edhe ju të arrini të njëjtin rezultat. Ok, atëherë, shumë faleminderit që më ndoqët. Si gjithmonë, para se të ikim, mos harroni që të bëni subscribe nëse nuk e keni bërë, po ashtu aktivizoni dhe post notification që të mos mbisni video të reja. Dhe patjetër që jepni like dhe share videove. Dhe si gjithmonë, dëgjohemi në videon tjetër. Ciao, ciao.